drejtësi, nuk mund quhet drejtësi në botë, nëse një person vret një person të pafajshëm, edhe ai nuk duhet të jetojë. Kjo është drejtësia. Ky është dënimi që është shkruar në ligj, por që del nga goja e babait të Gramoz Palushit, djalit shqiptar vrar për flamur në Greqi. Reagimi mosbesues vjen pas dënimit minimal që i dha drejtësia greke, kufitarit që vrau të riun shqiptar Bytyçi 2 vite më parë. Çështja së të riut 20 vjeçar Palushi pritet prej 9 muajsh që t'i jepet një dënim. Vrasi e ka të provuar këtë akuzë me të tjera krime, por shteti grek dhe nga mos lërhyrja autoriteteve shqiptare e zvarri dënimin. Për deri tash nuk kam besim, sepse janë disa raste që janë bërë vrasje pa fashme të shqiptarve. Dënimi ka qenë qesharak, mos me thonë ka edhe që sen dënu fare. Nga kjo pikpamje shof një politik servile nënshtruar ndaj shtetit grek. Në dëm të interesave të vetë shtetësve. Shteti jo në këtë rast, për mendimin tim, nuk ka punu fare për të mbrojt drejtat e shtetasve të vetë dhe drejtat si shtet. Sepse këtu ishte rasti që gjyqi djalitimi ju bë nga mediat dhe nga gjithë opinioni botëror. Ndërsa familia Bytyçi ka kërkuar burg të përjetshëm për vrasjen e djalit të tyre, gjykata greke vrasin se ka dënuar për këtë akt, por për kundravajtje penale. Pas këtij veprimi, pritet një reagim nga institucionet shqiptare që mbrojnë të drejtat e njeriut, por dhe avokati i popullit.